Përshëndetje dhe mirë se erdhët deri në orën 17:30. Këto janë zhvillimet kryesore të ditës drejt për së drejti këtu në Report Televizion, ku mes të tjera shuftoi të ndiqni. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka paralajmëruar qytetarët se po vazhduan të mos respektojnë masat anti-Covid, do të rimbyllen dhe shtoi se do të ndalohen tubimet dhe gjobiten bizneset që nuk respektojnë protokollet e sigurisë. Ka shkuar në 37 numri të vdekurve nga koronavirusi në Shqipëri, 82 persona rezultuan pozitiv gjatë 24 orëve të fundit, ndërsa në QSU të vijon të mos ketë asnjë mas të marrë, ndërkohë që Maqedonia ka rikthyer gjendjen e jashtëzakonshme pas rritjes së numrit të viktimave nga Covid dhe personave pozitiv. Instituti i Shëndetit Publik i kërkon Ministrisë së Shëndetësisë të krijohet mundësia për të certifikuar laboratorë të tjerë për testet ndaj Covid, duke hapur kështu mundësinë që testet të kryhen edhe në spitalet private. Një ilaç që kushton lirë dhe që gjendet në sasi të mëdha mund të ndihmojë në shpëtimin e jetës së pacientëve që janë në gjendje të rëndë nga koronavirusi. Zbulimi u krye nga Universiteti i Oxfordit në Britaninë e Madhe dhe ka dhënë rezultate të mahnitshme. Arrestohet në Poloni Gentian Bleta, që akuzohet si pjesë e grupit që urdhëroi rrëmbimin dhe vrasjen e Jan Prengës. Struktura e posaçme antikorrupsion merr në pyetje pajtuesin e gjaqjeve Nikol Shullani, i cili tha se nuk kishte dieni ku ndodhej kufoma e Prengës. Ministria e Arsimit ka bërë një hap pas duke mos llogaritur në vlerësimin final të provimit të gjuhë letërsisë pyetjet e kundërshtuara nga studentët, njoftimin e dha qendra e shërbimeve arsimore pas mbledhjes së zhvilluar një ditë më parë. Ish-deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku është dënuar nga gjykata e Tiranës me 50.000 lekë si dhe të paguajë shpenzimet e gjyqit pasi ka bërë deklarata të pavërteta në ngarkim të kryebashkiakut Erion Veliaj. Vendimin e komentuan kryeministri Edi Rama dhe kreu i Demokratëve Lulzim Basha. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrëzon kërkesën e Partisë Demokratike për shkarkimin e kryebashkiakut të Mantit Agron Malaj dhe atij të Librashdit Kastriot Gurra. Sipas KQZ-s, ata nuk preken nga ligji i dekriminalizimit dhe duhet të vijojnë detyrën, reagon Partia Demokratike duke kallëzuar anëtarët e KQZ-s. Kryeministri Edi Rama ka njoftuar sot se mbetjet urbane të Durrësit nuk do të depozitohen në këtë zonë, ndërkohë që burime për Report Televizion bëjnë me dije se për gjatë 4 muajve të ardhshëm mbetjet do të dërgohen në landfillin e Sharës. Në këtë moment është hapësira për të folur për zhvillimet më të rëndësishme të ditës me të ftuarin në studio, duke u ndalur tek politika, por jo vetëm, edhe tek ajo se çfarë ka shkaktuar protesta e maturantëve, që duket se Ministria e Arsimit ka bërë një hap pas disa ditë pasi Besa Shahini quajti ato protesta të nxitura nga opozita. Flasim gjithashtu edhe për reformën zgjedhore, ndërsa e kemi titulluar në një farë mënyre "Çelet pazari për reformën zgjedhore", sepse duket se gjitha palët tashmë janë përfshirë dikush për ta kaluar e opozita parlamentare për të bllokuar atë. Kam kënaqësinë ndaj studion me zotin El Murati, kryeredaktori i Gazetës Shqiptare. Zoti Murati, kënaqësi që jemi së bashku në studio. Përshëndetje, kënaqësi. E nisim nga lajmi se Ministria e Arsimit është tërhequr duke mos llogaritur pyetjen e famshme të turit apo pyetje të tjera në lidhje me protestën që kryen maturantët disa ditë më parë. Mund të ishte më ndeshme të bëjë një hap i tillë që në fillim pa i dhënë ngjyrime politike protestës? Po patjetër, ashtu siç thoni ju, për sa kohë qeveria dhe institucionet shtetërore kanë dorë ta menaxhojnë situatën dhe janë ato përgjegjëse, pra duhet ta menaxhojnë ato në çdo rast, do të ishte më e udhës që kjo çështje të ishte zgjidhur po themi me pajtim, me dialog, por sidomos nga ana e institucioneve shtetërore duke u përpjekur të mbajnë një po themi profil të ulët, ndërkohë që ne nuk e pam këtë, nuk e verifikuam këtë, më njëherë nisën po themi debatet politike, sigurisht nga opozita që bën punën e saj, që kritikon punën e institucioneve shtetërore, por mund ta themi që edhe qeveria mund të mbajë një qendrim më të, po themi, më të zbutur dhe mos të hidhen në kundërshtim duke i akuzuar dhe stigmatizuar të rinj që janë përdorur nga ana e opozitës, sepse në fakt nuk më rezulton që është kështu, është sigurisht që ka reagim për sa i përket problemeve ose mangësive të testit që i prekin vetë të rinjt. Unë besoj që kjo çështje është e zgjidhur ose do shkojë drejt zgjidhjes, por nga ana tjetër protesta po themi e përsëritur e maturantëve, të rinjve, e studentëve përballë Ministrisë së Arsimit duhet bëhet reflektoj pak qeverinë për politikat e arsimit. Pra ndoshta ka nevojë për një korrigjim jo thjesht në aspektin e drejtimit pra të burimeve njerëzore të personelit, pra nuk e kam personale po them me ministren, por nga ana tjetër po themi filozofia se si udhëhiqen politika arsimore në vend, ndoshta ka nevojë për një rishikim, përpara është sezoni i verës dhe sigurisht qeveria ka gjithkohon që të jetë po themi më autoreflektive dhe të jap të rinjve, maturantëve, studentëve ata që ata kërkojnë, sepse fakti që
të rinj, pra siç e përmenda, dalin në mënyrë të përsëritur para Ministrisë së Arsimit në protestë, atëherë diçka nuk shkon. Dhe nëse ka diçka që nuk shkon, sigurisht nuk është tek të rinjt, nuk është tek studentët, nuk është tek maturantët, por është tek institucionet shtetërore. Pra unë besoj që ka hapësirë dhe nevojë për vetë korrigjim nga ana e institucioneve shtetërore. I intereson një qeverie që së në mandatin e tretë të edukojë siç duhet masa? Tani, unë nuk, edukimi i atyre që ju e quani masa është, po themi, detyrë funksionale në një farë mënyre e qeverisë, përsa ko ka një Ministri Arsimi që dikur u ka pasquajtur Ministri Arsimi dhe Shkencës, tani nuk jam i sigurt. Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. E vërtet. Por nga ana tjetër, unë pra hezitoj, po themi, ta lidh çështën e edukimit, që është një nga fundamentet, një nga themelet e një shoqërie me një mandat qeverie, kushdo qoftë ajo. Pra teorikisht, nëse ne do të kishim një qeveri, po themi, patriote, vullnet mirë për të përmirësuar cilësinë e arsimit në vend, sigurisht do të kishte një reflektim, do duhet të kishte një reflektim 2 herë ose 3 herë më shumë nga ana e institucioneve shtetërore, më pas është çështje tjetër nëse kjo qeveri do ta marrë mandatin e tretë ose synon ta marrë, cilët janë rrugët për ta marrë arsimi. Unë shoh, domethënë arsimi e shoh si një çështje shumë të rëndësishme të lidhur me shoqërinë në përgjithësi, me të ardhmen e vendit, me të ardhmen e kombit, me shpresën, me mundësitë që ky vend të bëhet, me mundësitë që shqiptarët mos jenë një popull, po themi, emigrant dhe menjëherë pasi dalin nga bankat e shkollës ta kenë mendjen për t'ikur me valizhe në dorë. Pra, nuk dua t'i lidh këto dy çështje, por sigurisht për të kthyer tek tema konkrete do duhet kishte një reflektim, po themi, nga ana e institucioneve të shtetit për të përmirësuar diçka. E qartë. Dhe ndërkohë nuk u ndajemi dot të zhvillimeve politike, zoti Morati, për shkak se tani më lufta për reformën zgjedhore duket se në mënyrë të papritur kaloi në fushën e atyre që u quajtën paterice pushtetit, të pavlerë, ignorant dhe çfarë nuk u quajt opozita parlamentare. Mendon që ka nisur një lloj vlerësimi nga detyrimi dhe nga halli për këtë opozitë, pra sepse fundja me votat e tyre do të kalohet kjo reformë që nuk duket se ndryshoi ndonjë gjë, po reformën quajt nga marrëveshja mes palëve. Shikoj, mendoj që kemi kjo çështje mund të trajtuar në dy plane, po themi, kryesore ose në 2 aspekte. Para është këndvështrimi ose aspekti politik dhe e dyta është aspekti teknik. Për sa i përket aspektit politik, unë mendoj që aktorët kryesorë në fushë janë Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, pa harruar edhe LSI-n si, po themi, si një pol i tretë ose si një faktor i tretë real në politikën shqiptare. Pra sigurisht do duhet të ketë, po themi, një dakordsi midis kampeve kryesore politike për reformën zgjedhore. E cila ndodhi? E cila deri tani është në rrugë të mbarë, le të themi, sepse mbasi të kthehet në ligj, po themi, ne mund të flasim për një sukses. Pra, çfarë është reforma zgjedhore? Reforma zgjedhore është ndryshimi i legjislacionit, amendimi i kodit zgjedhor, gjë që do të përcaktojë, po themi, rregullat e garës në zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe vendore. Në këtë pikë do duhet patjetër të bien dakord 2 palët kryesore, që janë Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Sigurisht, Partia Socialiste majoranca i ka numrat, i kishte ose i ka numrat për ta bërë, po e quaj kështu në mënyrë të njëanshme, pra me opozitën parlamentare dhe reformën zgjedhore, por pa diskutim ju dini që edhe presioni faktorit ndërkombëtar ka nevojë që rregullat e lojës të kenë një konsensus. Pra sado numrat kesh, sado i fortë jesh nga pikpamja aritmetike, numerikisht në parlament, sigurisht ne kam thënë edhe më herët, do duhet kishte dhe ndodhi ajo që është e pritshme. Pra një konsensus mes palëve për të prodhuar rregullat barabarta loje. Ky është ajo që unë quaj më shumë problemi ose aspekti politik i debatit për reformën zgjedhore, sepse sigurisht ne e dimë që një nga kushtet e Bashkimit Evropian dhe një nga investimet, po themi, kryesore të Ambasadës së Shtetit Bashkuar të Amerikës është që kjo reformë zgjedhore të mbyllet si një nga kriteret pra për hapjen e negociatave, sepse dihet pra edhe Ambasada Amerikane ose zyrtarët e Departamentit të Shtetit kanë deklaruar që është objekt strategjik, po themi objektiv strategjik dhe interes i Shteteve të Bashkuara të Amerikës që Shqipëria dhe ky rajon të afrohet me Europën, me Bashkimin Evropian. Pra, sigurisht. Pra, ose po i themi ti largohet poleve të tjera të pushtetit në botë. Pra, mund të themi që çështja është i kalon pra, po themi debatet e ngushta për një amendament ose një sugjerim që ka dhënë OSBE-Odiri. Këtu bëhet fjalë për një vendim me rëndësi politike, diplomatike dhe strategjike për doni. Dhe në këtë aspekt ne mund t'i lavdrojmë, po themi, palët kryesore, pavarësisht se si kanë ardhur aty, që opozita ka ardhur me, po themi, me bojkot, me djegje mandatesh e tjerë.
mund t'i lavdrojmë, po themi dy palët që kanë arritur të gjejnë një konsensus për miratimin ose pak deri tani të kodit zgjedhor. Përsa i përket aspektit tjetër, aty që do ta quaj më shumë aspekt teknik, dhe problem teknik dhe jo problem politik, unë refuzoj ose hezitoj të flas për një opozitë parlamentare. Pra ne kemi rreth 30 deputet, mos gaboj, 2 më shumë, 2 më pak, sepse është shumë vështirë për të përcaktuar kush është me qeverinë. Asa ta vetë nuk e din. Prandaj them, në këtë është shumë vështirë për të flasim ne për një opozitë parlamentare në blok, sepse në fundit ne kemi parë gjatë po themi muajve të fundit, 80% i ka kaluar vendimet e qeverisë. Opozita parlamentare ka qenë tejet e përçarë me, domethënë praktikisht çdo individ, praktikisht çdo deputet i opozitës, ose të ashtu quajtur opozitë në parlament, ka propozimin e vetë dhe ka idenë e vetë se si duhet udhëhequr reforma zgjedhore. Pra është e pamundur që ti të negociosh me një, po themi një trup deputetësh, për sa kohë ata nuk kanë një kokë dhe përfaqësojnë secili, po themi veten e tyre. Por nga ana tjetër është kjo. Ju e mbani mend që në momentin që këta deputet, për të cilën po flasim, pranuan të hyjnë në parlament, argumenti kryesor i tyre për të thyer vendimin politik Partisë Demokratike dhe LSI-s ka qenë për hir të stabilitetit të kombit. Dhe këta tani ndodhen në një pozitë, po themi, paradoksale ose absurde ose pse jo dhe të vështirë, sepse kanë marrë një vendim pra për të hyrë në parlament, për të ruajtur stabilitetin e kombit dhe tani ndodhen para një fakti të kryer. Pra, për të ruajtur stabilitetin, po themi, të demokracisë në vend, këta duhet ta votojnë, jo thjesht sepse kanë rënë dakord PS, PD dhe LSI, por edhe sepse partnerët tanë ndërkombëtar, pra Delegacioni i Bashkimit Evropian dhe me gjitha ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës kanë bërë thirrje pra që ky konsensus, kjo marrëveshje duhet të miratohet në parlament. Dhe unë besoj që kjo marrëveshje do të miratohet. Pra sigurisht unë dyshoj që të ketë unanimitet dhe me siguri do të ketë, po themi, vota kundër të përfaqësuesve, po themi, deputetëve të opozitës së re, të opozitës parlamentare, por nga ana tjetër disa prej tyre kanë afishuar tashmë publikisht votën e tyre që do ta miratojnë reformën e zgjedhore. Dhe mjafton 6 vota që të kalojë. Patjetër, dhe nuk pritet që në këtë pikë të ketë surpriza, por edhe sikur të ketë surpriza, pra edhe sikur opozita parlamentare mos ta miratoj reformën zgjedhore, më shumë problemi është diplomatik, karshi kushtit Bashkimit Evropian, se sa në vetvete si rregulla loje, sepse në fundit ne kemi parë që zgjedhje janë zhvilluar në mënyrë anormale, por edhe normale me këtë kod zgjedhor. Pra po të ketë vullnet politik dhe nëse palët duan, ne Shqipëria pra zhvillon zgjedhje shumë të mira me kodin e vjetër, po quaj kështu ose me kodin aktual. Pra le ta themi hapur, kjo reformë zgjedhore, ky tualet ose truk legislativ që është bërë, që nuk garanton zgjedhje, po themi, perfekte, por thjesht bën disa korrigjime të problemeve të zgjedhjeve të kaluara, sigurisht nëse nuk ekziston, nuk do ekzistojë në zgjedhjet e ardhshme, vullneti politik për të bërë zgjedhje të mira, zgjedhjet do të prishen pavarësisht nëse do të miratohet ose jo kodi i ri zgjedhor në parlament. Fakti që të dyja palët u tërhoqen nga kushte shumë të rëndësishme, për shembull Partia Demokratike hoqi dorë nga qeveria tranzitore, ndërsa Partia Socialiste nga depolitizimi që është edhe kushti OSBE Odirit. E bën këtë marrëveshje më shumë një dhënie fjale mes dy liderëve kryesorë të politikës, pra nën rrogoz se sa një marrëveshje në favor qytetarëve shqiptar. Shiko, unë do thoya që përsa i përket kësaj marrëveshje, më shumë rëndësi ka, po themi, vendimi politik mbi marrëveshjen dhe konsensusi se sa marrëveshja në vetvete. Pra nëse unë jam i bindur që pavarësisht se marrëveshja deri tani nuk është bërë publike me pika, por sigurisht ne e dim që është punuar, ne e dim që është punuar mbi, po themi, mbi rekomandimet e OSBE Odirit. Shumica e rekomandimeve të OSBE Odirit, siç është normale, kanë gjithmonë, po themi, sugjerime, rekomandime të karakterit teknik administrativ. Për shembull, një nga problemet që ka identifikuar OSBE Odiri në zgjedhjet e kaluara ka qenë gjuha e ashpër e leadershipit politik. Për shembull, zoti Berisha që e ka quajtur zoti Rama kufon politike, ose zoti Rama që e ka quajtur zonën kryemalli fallxhore. Dhe ka një rresht aty që thotë OSBE Odiri, ne u sugjerojmë partive politike të miratojnë një kod etike që në zgjedhjet e ardhshme të mos kemi probleme të tilla. Kodi etikës mund të miratohet, pra secila parti mund të angazhohet dhe më pas të filloj fushata elektorale dhe të shohim një gjuhë luftarake dhe të padenjë. Siç ka ndodhur në kuvent që pavarësisht se është miratuar kodi, aty vijon gjuha. Sigurisht, ose mjaft kode etike që miratohen nga qeveria po doni edhe nga gjithë institucionet ose partitë politike. Unë prandaj thash që kjo marrëveshje më shumë rëndësi ka një rëndësi simbolike, po themi, që këtu palët po bashkohen, po miratojnë një ligj të rëndësishëm me konsensus, i japin një mesazh Brukselit që ne duam
po themi të hapim negociatat me ju, duam ta tërsohemi përfundimisht Bashkimin Evropian, vokacioni ynë është perëndimor etj bla bla bla, sesa marrëveshja në vetvete. Ju do shihni kur marrëveshja bëhet publike, shumica e po themi korrigjimeve që janë bërë janë të karakterit tekniko-administrativ dhe nuk ndryshojnë një gjë thelbësisht. Por nga ana tjetër kjo patjetër është një gjë për të përshëndetur, mund themi që është një gjë pozitive, ne nuk mund themi që palët duhet dalin tani të vazhdojnë luftën, më në fund domethënë është për të përshëndetur që palët pranojnë të shkojnë në një proces zgjedhor me rregulla po themi të barabarta ose të paktën formalisht nga pikpamja formale pranojnë rregullat. Pra edhe opozita e cila ka dalë nga sistemi gjatë një viti e gjysmë, po themi, ose një vitit fundit kalendarik, ka dalë nga sistemi, nuk ka marrë pjesë në zgjedhje, ka bojkotuar parlamentin atje, por fakti që ajo pranon në një farë mënyrë të nënshkruaj një marrëveshje me Partinë Socialiste dhe për më tepër me Damian Gjiknurin, sigurisht ajo nga pikpamja formale i pranon rregullat dhe në një farë mënyrë betohet ose angazhohet që të marrë pjesë në procesin e ardhshëm zgjedhor. Pastaj, nëse një parti humb dhe ja vë fajin kodit problemeve, po themi një marrëveshje të keqe, kjo është po themi një eksperiencë ne kemi parë që ndodh rëndom gjatë 30 viteve të fundit në politikën shqiptare. Do të flasim në 4 minutat e fundit për një marrëveshje tjetër që në fakt e kemi me Hamendi që mund të ketë ndodhur, por ndoshta nuk kemi ende fakte. Është Ardian Dvorani dhe largimi i tij nga KDO-ja dhe gjykata e lartë, një kurban i një rregullim marrëdhënies midis kryeministrit dhe presidentit pas luftës së ashpër me dekrete, me deklarata dhe kundër deklarata të viteve të fundit? Shiko, sigurisht mund të jetë kështu, patjetër. Kjo është një gjë që mund ta deduktojmë, duke qenë se edhe ambasadora amerikane Yuri Kim ka deklaruar, ju e mbani mend pak javën parë, që uroj mos jetë në vërtet zërat për një pakt politik, për një marrëveshje për ta vrarë reformën drejtësi, sigurisht ishte një deklarate fortë, nuk përjashtohet fakti që ne të kemi një lloj, po themi, pakti të fshehtë midis presidentit dhe kryeministrit për t'i hapur rrugë një zhvillimit normal të institucioneve dhe të procesit demokratik në të ardhmen. Nëse ky do rezultojë, po themi, një pazar që do ta dëmtojë demokracinë, apo një marrëveshje pozitive që do t'i jap frymarrje sistemit të ri drejtësisë, atë do ta tregoj koha, unë nuk mund ta paragjykoj. Por nga ana tjetër nuk përjashtohet kjo që thoni ju, që Ardian Dvorani të jetë një kurban i një marrëveshje të re midis zotit Rama dhe zotit Meta. Ne kemi parë që muajt fundit zoti Meta ka artikuluar një akuza mjaft ashpra ndaj qeverisë. Deri kur u minatua ndryshimet për koronavirusin dhe gjendjen e jashtëzakonshme. Zoti Rama i është përgjigjur, ne dhe kolegët tanë e kanë analizuar me orë të tëra. Tani unë nuk dua të bëj profetin ose të citoj veten time, por që temi sinqert asnjëherë nuk kam besuar që kjo do të jetë një, siç u tha, një përplasje finale mes elefantëve politikës e tjerë bla bla bla. Këta janë dy po themi aktor politik që në 20 vitet e fundit kanë bërë 10 marrëveshje dhe kanë bërë 10 betejë me njëri tjetrin. Dhe kanë garantuar pushtet njëri tjetrit. Dhe në një farë mënyrë janë të dënuar të bashkëtojnë për sa kohë janë njëri në krye të presidencës, tjetri në krye të qeverisë shqiptare. Thash, nëse pakti ose marrëveshja ose zbutja, po e them kështu, e radhës mes të dyve, do të rezultojë pozitive apo demokratike ose negative për demokracinë shqiptare, këtë secili mund ta hamendsojë dhe të pres kohën për ta vërtetuar. Kemi hyrë në një vit zgjedhjesh dhe gjithë ftuarit e javës fundit u kanë bërë nga një pyetje. Rotacion në vitin 2021 edhe pas marrëveshjes zgjedhore, edhe pas një koalicioni që duket se mund të shkojë solid i Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe Partisë Demokratike, apo Rama po bën një Erdogan i tretë, sepse gjitha premtimet i ka deri në 2030 në Shqipëri me TVSH-n e tatimet. Shiko, un kam një parim timin që për shkak të vulnerabilitetit dhe problemeve që ka demokracia shqiptare, ndoshta asnjë qeveri nuk do duhej ta mbante pushtetin e vetme dhe ndoshta asnjë qeveri nuk do duhej ta mbante pushtetin 2 mandate. Këtë e kam thënë që në kohën e mandatit dytë, pra në vitin 2013, kur largua zoti Berisha si kryeministër, unë po themi jam përpjekur të analizoj dhe kam thënë që ndoshta dhe populli duhet zgjohet pak më herët, pra dhe mos t'i lër, po themi, qeveri t'i japi nga 8 vite pushtet, dhe më pas në vitin e 8 ta hedh me votë plebiscitare. Ndoshta do të ishte mjaftueshme që secili prej tyre të mbajë një mandat prej 4 vitesh. Mund të rregullohet ligjërisht në Shqipëri? Do ishte pozitive. Kjo është, shiko, vota është e lirë. Sigurisht çdo kryeministër këtu mund të fitojë jo vetëm mandatin e 3, mund të fitojë mandatin e 4 dhe të 5. Kjo mund të duket si thirrje për destabilitet politik që bëj unë, por unë mendoj, duke parë dhe eksperiencën jo aq të keqe të një vendi mik siç është Italia, që kjo do të ishte ndoshta e udhës në Shqipëri. Pra, qoftë në pushtetin qendror, qoftë në pushtetin vendor, ndoshta rotacioni duhet ndodh pak më shpesh
në të mirë demokracisë, pavarësisht kush është ai që qeveris për momentin. Zoti Murati, kënaqësi gjithmonë që ndajmë studion së bashku. Faleminderit që ishim me ne. Faleminderit juve. Ishim në një bisedë në studio me zotin El Murati, kryeredaktorin e gazetës shqiptare. Ne do të ndajemi këtu së bashku, vijoni qendroni në Report Televizion pas pak të tjera zhvillime të rëndësishme. Telekom përsëritim smartphone-et më të mirë të sezonit dhe kombinuar me planet A i mundësojnë për ty në ulje ekskluzive. Zet Samsung Galaxy A20 për super selfies ose Samsung A30Z me kamerë të trefisht online ose në çdo dyqan Telekom. Pas ushqyerjes gjatë natës, stomaku i bebis tuaj zgjerohet. Por ndërsa flen, barku i tyre kontraktohet. Kjo mund të bëjë që disa pelena të zakonshme të kenë boshllëqe dhe rjedhje. Pelenat në formë mbathje Pampers Pants me 360 gradë futhitje që përshtatet me trupin, duke ndihmuar në parandalimin e boshllëqeve dhe rjedhjeve, për një gjumë të qetë gjatë natës. E dua barkun e vogël. Një Pampers i barabartë me një natë të thatë. Red Helix Plus, produkti 100% natural për sëmundjet e artritit, osteoartritit dhe reumatizmës. Ka mbi 100 lloje të artritit dhe 1 në 3 persona në të gjithë botën janë të prekur nga këto kategori sëmundjesh. Nëse ju keni ndonjë nga simptomat e mëposhme, dhimbje të nyjeve e cila përkeqësohet kur lëvizni, kërcitje të nyjeve dhe ëndje të nyjeve, lëndime te sportistët, mungesë lëvizshmërie të nyjeve sidomos të kupave të gjunjve, nxitoni të blini Red Helix Plus, i vetmi suplement 100% natural në trajtimin dhe kurimin e sëmundjeve të artritit, osteoartritit dhe reumatizmës. Tashmë formula e tij e avancuar dhe e certifikuar në BE me alantoinën e kërmillit, e cila ripërtërin lëngun sinovial, duke sjellë përmirësim të dëmtimeve në ligamentet tuaja. Kërmilli është e vetmja gjallësë që ka aftësi të ripërtëri guaskën e vet. Fal proteinës së alantoinës, pikërisht kjo protein do të rikuperojë dëmtimin e kërcit tuaj. Blini tani një Red Helix Plus për vetëm 3.490 lekë dhe përfitoni dhuratën e parë, aparatin kundër gërhitjes. Por nuk është një. Tani në paketimin e ri keni 2 antigërhitje, një për ju dhe për partnerin tuaj. Blini tani 2 Red Helix Plus për vetëm 5.990 lekë dhe përfitoni dhuratën e parë në smartwatch model 115 Plus. Kompania Red Group sjell risi me kremin Lenuadol 10, tashmë me një formulë më të përqendruar fal nanoteknologjisë. Lenuadol 10 i përbër nga lulja e arnikës, e cila ka aftësi anti-inflamatore, dhe zhardhokët e bimës kthetra e djallit, e cila përthith lehtësisht lagështirën në trupin tuaj. Lenuadol 10 fal nanoteknologjisë përthithet lehtësisht vetëm nga qelizat muskulare që janë të prekura nga sëmundjet e artritit, osteoartritit dhe reumatizmës, nga dëmtimet të ndryshme sportive, nga spondilartroza, nga nervi shiatik, hernia diskale dhe borsiti. Aplikimi mbi shtresën e lëkurës ku ju ndjeni dhimbje dhe shqetësim, fal formulës më të përqendruar do të veprojë vetëm drejt qelizës që ka nevojë për rikuperim. Kjo sjell efekt më të menjëhershëm dhe të specifikuar. Blini tani Lenuadol 10 për vetëm 2.490 lekë. Red Shop sjell në çdo dyqan gigantin Galeo. Kozmetika franceze tani është stacioni juaj në Red Shop. Linja kozmetike për mirëmbajtjen e fytyrës, ajo që ju ka munguar. Risi, kremi me qumshtin e gomaricës. Për më shumë informacion, na kontaktoni në 044 33 24 33. Na vizitoni në dyqanet Red Shop. Tashmë jemi me dyqan të ri në Kamës, 40 metra nga stacioni autobusëve Bulevardi Blu. Red Group, gjithmonë një zgjidhje për ju. Një shtet drejtohet nga ide. Idet i përkasin elitave. Elitat krijojnë universitete. Albanian University, aty ku fillojnë idet. Pas ushqyerjes gjatë natës, stomaku i bebis tuaj zgjerohet. Por ndërsa flen, barku i tyre kontraktohet. Kjo mund të bëjë që disa pelena të zakonshme të kenë boshllëqe dhe rjedhje. Pelenat në formë mbathje Pampers Pants me 360 gradë futhitje që përshtatet me trupin, duke ndihmuar në parandalimin e boshllëqeve dhe rjedhjeve, për një gjumë të qetë gjatë natës. E dua barkun e vogël.
Një pampers i barabart me një natë të thatë. Sa po shio këtë djeli o plak. Distancimi. Po më në fund dolëm nga shtëpia se nuk po rria dot më brenda. Ndërsa unë jam kënaqur shumë. Je kënaq në shtëpi? Super kënaq. Me internet të shpejt fiber, filma, lojra online, podcaste. Mos të them që edhe mbledhjet me punën ishin qetë. Akoma nuk e përfituar nga oferta e Alp Telekom? Çfarë po pret? Merr një vit internet fiber dhe paguaj gjysmën. Nxito, sepse ky është shansi i fundit për të përfituar. Alp Telekom, me ju të parët. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Report Televizion. Këto janë zhvillimet kryesore të ditës ku mes të tjera shuftoi të ndiqni. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka deklaruar ditën e sotme se qytetarët po vazhduan të mos respektojnë masat anti-Covid do të rimbyllen dhe shtoi se do të ndalohen tubimet dhe gjobiten bizneset që nuk respektojnë protokollet e sigurisë. Ka shkuar në 37 numri të vdekurve nga koronavirusi në Shqipëri dhe 82 persona rezultuan pozitiv, ndërsa QSUT vijon të mos marrë asnjë mas, ndërkohë që Maqedonia ka rikthyer gjendjen e jashtëzakonshme pas rritjes së numrit të viktimave nga Covid dhe personave pozitiv. Instituti i Shëndetit Publik i kërkon Ministrisë së Shëndetësisë të krijohet mundësia për të certifikuar laboratorë të tjerë për testet ndaj Covid, duke hapur kështu mundësinë që të kryhen testet edhe në spitalet private. Një ilazh që kushton lirë dhe që gjendet në sasi të mëdha i quajtur dekastameston mund të shpëtojë jetën e pacientëve në Covid me gjendje të rëndë. Zbulimi është bërë nga Universiteti i Oxfordit në Britaninë e Madhe dhe ka dhënë rezultate të mahnitshme. Ministri i Arsimit ka bërë një hap pas duke mos llogaritur në vlerësimin final të provimit të gjuhës letërsisë pyetjet e kundërshtuara nga studentët. Njoftimin e dha Qendra e Shërbimeve Arsimore pas mbledhjes së zhvilluar një ditë më parë. Ish deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku është dënuar nga Gjykata e Tiranës pasi ka bërë deklarata të pavërteta në ngarkim të kryebashkiakut Erion Veliaj. Vendimin e komentoi kryeministri Edi Rama dhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrezon kërkesën e Partisë Demokratike për shkarkimin e kryebashkiakut të Matit Agron Malaj dhe atit të Librashtit Kastriot Gura. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ata nuk preken nga ligji i dekriminalizimit dhe duhet të vijojnë detyrën. Arrestohet në Poloni Gentian Bleta që akuzohet si pjesë e grupit që ka urdhëruar rrëmbimin dhe vrasjen e Jan Prengës. Pak merr në pyetje pajtuesin e gjaqeve Nikol Shullani, i cili tha se nuk ka dieni se ku ndodhet kufoma e Prengës. Kryeministri Edi Rama ka njoftuar se mbetjet urbane të Durrësit nuk do të depozitohen në këtë zonë, ndërkohë që burime për Report Televizion bëjnë me dije se për gjatë 4 muajve të ardhshëm mbetjet do të dërgohen në landfillin e Sharës. Jemi kështu në edicionin qendror të lajmeve, i cili transmetohet live edhe në City Radio në 88 FM, ndërsa do të shohim në mënyrë më të zgjeruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Informacionit. Dhe do të ndalemi në këtë mënyrë tek reforma zgjedhore dhe tek ajo se çfarë po ndodh tek Pallati i Kongreseve, aty ku për të dytën ditë me radhë është mbledhur Këshilli Politik me Rudina Hajdarin, Damian Gjiknurin, Oert Bylykbashin dhe Petrit Vasilin, teksa janë në përgatitjet e fundit përpara se draftin ta çojnë në parlament dhe topin ta çojnë tek reforma zgjedhore dhe tek opozita parlamentare. Në komunikim të drejtë për drejtë kam kolegen Klesiana Omeri. Klesiana, sa pritet të zgjasë këtë mbledhje dhe cilat janë pikat që i kanë ulur palët sot për të dytën ditë në të njëjtën orë dhe në të njëjtin vend?
Po besi në fakt prej 1 ore ka nisur mbledhja e përfaqësuesve politik për t'i dhënë dorën e fundit draftit përfundimtar të reformës zgjedhore para se ta dërgojnë atë në komisionin parlamentar të kësaj reforme. Në fakt ditën e sotme, duke marrë parasysh edhe çfarë prodhoi mbledhja e ditës së djeshme, do të jetë në fokus ndarja e KQZ-s në 3 organe të tjera politike dhe pikërisht kjo strukturë e re që do të ketë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të bëhet edhe kuadri ligjor dhe do të hartohet e gjitha në draftin përfundimtar. Deri më tani kanë rënë dakord, por kanë përgatitur edhe amendamentet sa i përket të çështjes për financimin e partive politike, shtrirjen e teknologjisë në të gjithë territorin e Shqipërisë, duke përfshirë identifikimin biometrik, rolin e medias në fushatat zgjedhore, gjithashtu edhe krimeve zgjedhore të cilat tashmë do të hetohen nga SPAK, por edhe kolegjin gjyqësor zgjedhor, tashmë një institucion i ri, i cili do të jetë me 8 gjyqtar të cilët e kanë kaluar vetingun. Në fakt të sa i përket afatit, sot pritet që të jetë mbledhja e fundit të paktën për pikat për të cilat kanë rënë dakord, duke qenë se palët besi e kanë bërë të qartë se puna e Këshillit Politik do të vijojë kjo edhe duke përfshirë edhe pikat e tjera për të cilat ende nuk ka diçka konkrete, ndonse janë në agjendën e kësaj tryeze, siç është vota e emigrantëve, por edhe ndryshimi i sistemit, tashmë një propozim i cili duket se ka edhe mbështetjen e mazhorancës, duke marrë parasysh deklaratat e fundit. Këto janë disa prej çështjeve kryesore që pritet të ketë dhe të prodhoj tryeza e takimit të sotëm besi. Klesiana, përfaqësuesit e Këshillit Politik të partive të mëdha janë të shoqëruar edhe nga ekspertë, që do të thotë se teknikalitetet kërkojnë edhe mendimet e tyre, apo janë thjesht përfaqësuesit e partive që japin mendime pro se kundër në lidhje me propozimet që japin palët? Përveç rasteve kur kanë pasur edhe takime ambasador, në të gjitha takimet, përfshirë edhe ditën e sotme besi, janë edhe ekspertët të gjitha palëve, por edhe ekspertët e OSBE-Odirit, të cilët në fakt që prej krijimit të Këshillit Politik kanë qenë të pranishëm jo vetëm për të asistuar mendimën ligjore për hartimin e të gjithë kuadrit ligjor dhe amendamenteve, por edhe për të monitoruar të gjitha pikat për të cilat palët kanë rënë dakord ose pritet të bien dakord, duke qenë se ka qenë një nga reformat të cilat është insistuar vazhdimisht nga ndërkombëtarët, por edhe rekomandimet që OSBE-Odiri ka bërë vazhdimisht për të realizuar para konferencës ndërqeveritare, duke qenë se pikërisht realizimi i kësaj reforme është dhe një nga kushtet më të rëndësishme të Bundestagut besi. Mirë, faleminderit Klesiana Omeri për informacionet që përcollen nga tryeza e Këshillit Politik. Ishim me kolegen Klesiana Omeri, ndërsa ne do të vijojmë me të tjera informacione. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka deklaruar ditën e sotme në një deklaratë urgjente për qytetarët se do të rikthehen masat drastike ndaj Covid-19 nëse vazhdohet me shifra kaq të lartë dhe me kaq papërgjegjshmëri nga ana e qytetarëve. Ai u ka bërë thirrje edhe bizneseve që të respektojnë të gjitha masat e përcaktuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe autoritetet e tjera, sepse në këtë mënyrë i pret vetëm burgu. Nga ana tjetër ai foli edhe për liridaljen e personave, duke deklaruar se larg qoftë të flitet më për autorizime, por sidoqoftë në qoftë se forcat e policisë do të shikojnë që shkelni rregullat, edhe pse jeni të lirë, do të keni ndëshkime. Shtimi i rasteve me Covid-19 në Shqipëri bëri që kryeministri Edi Rama të thyente premtimin se nuk do të komunikonte më për këtë çështje. Madje kreu i qeverisë bëri disa paralajmërime të forta, sidomos për bizneset, duke theksuar se nëse nuk do të respektohet protokolli i sigurisë, përveç gjobave do të aplikohet dhe heqja e lirisë. Bizneset që nuk respektojnë protokollin e sigurisë nuk do të tolerohen më. Dhe u kujtoj të gjitha atyre që kanë një biznes. Më vjen keq, po duhet ja u kujtoj, se përveç gjobave, rrezikojnë edhe heqjen e lirisë në rast se kapen në shkelje të protokollave. Nuk do të lejohen grumbullime dhe do të penalizohen dhe qytetarët në rrugë nëse nuk respektojnë distancimin social. Nuk do të lejojmë më, në asnjë mënyrë, asnjë lloj grumbullimi, qoftë edhe politik. Dhe u them të gjithëve, vazhdoni punën, liria e lëvizjes është e garantuar dhe kush merr pjesë në grumbullime apo në grupime më të mëdha se sa numrat e lejuar nga protokolli i sigurisë do të penalizohet drejt për drejt individualisht. Donse theksoi se nuk e dëshiron diçka të tillë. Kryeministri e tha qartë se nëse nuk do të respektohen rregullat e të ruhet distancimi, do të rikthehet karantina. Nëse do të vazhdojmë kështu, fatkeqësisht do të mund na duhet të rimbyllemi.
As në mend s'dua ta çoj që kjo do të ndodh, pasi kam bindjen që ende jemi në kohë. Kryeministri Edi Rama u shpreh se rreziku që po rishfaqet nga virusi është më kërcënues, prandaj duhet të zbatohen masat me përpikmëri. Këtë të martë u shënua një tjetër numër rekordi të infektuarve, 82 raste për 24 orë. Por çfarë shtiu kryeministrin e Shqipërisë të rikthejë komunikimeve të drejtë për drejta me qytetarët dhe me një gjuhë të ashpërsuar. Një viktim dhe 82 raste të reja e rëndojnë edhe më tepër bilancin e Covid-19 gjatë 24 orëve të fundit në Shqipëri, ndërsa në qendrën spitalore universitare Nën Tereza nuk ka asnjë mas duke ngjarë një hani pa porta. Situata mbetet e vështirë në lidhje me numrat, ndërkaq ka të prekur edhe midis bluzave të bardha. Janë konfirmuar pozitiv 82 raste. Kryesisht kontakte të rasteve të konfirmuara më herët pozitiv, por edhe raste të reja në proces hetimi në rrethet Tiranë, Shkodër, Fier, Vlorë, Korçë dhe Durrës. Ka ndëruar jetë një pacient 68 vjeç nga Puka, i intubuar prej disa ditësh. Do duhet të jeni të sigurt se kjo shifër rekord të infektuarish që raportohet nga autoritetet e shëndetësisë nuk do të ndalet pasi të shihni këtë vëzhgim që Report Televizion ka bërë në QSOT tashmë prej disa ditësh një vatër e përhapjes së infeksionit. Është kjo hyrja kryesore nga cilët qytetarët, po jo vetëm edhe urgjencat, kalojnë për të futur në spitalet ku është i nevojshëm shërbimi. Po ta shohim që në hyrje këtu ku fillon edhe pjesa e kalimit tek trau i makinave, shohim që qytetarët pra mund të hyjnë lirshmërisht në brenda qendrës spitalore universitare Nën Tereza pa u matur temperatura apo pa u nënshtuar asnjë lloj kontrolli. Po ta shohim edhe pjesa e marrjes së biletës e cila nevojitet për parkimin, duhet të shtypësh një buton që e shtypin me qindra njerëz të cilët hyjnë brenda kësaj qendre spitalore. Nuk e teprojmë nëse themi se qendra më e madhe spitalore në vend është shndruar në një han me 4 porta. Ndërsa kërkohen protokolle sigurie në ambiente publike, shkolla, kopshte, institucione publike dhe private, luftën kundër këtij armiku të quajtur të padukshëm e kemi humbur në dyert e spitalit. Në urgjencën qendrore kemi të vendosur çadrat e triazhit, të vetme çadra triazhi në të gjithë QSOT-n. Në këtë moment është një rast dhe do të shikojmë pra nëse do të kalojnë nëpërmjet çadrave apo jo. Ndërsa janë të përpikt për të mbledhur faturat e pagesave për parkingun tek trau i qendrës spitalore universitare Nën Tereza, autoritetet shëndetësore kanë neglizhuar kontrollet protokollare për të hyrë në spitale në një situatë epidemie. Aty nuk shohim asnjë mjek që të matë temperaturën e familjarëve apo të pacientëve dhe as të kërkohet përdorimi i maskave. Pjesë më të madhe të kohës janë familjarë të pacientëve të cilët ndodhen brenda, mund të jenë të shtruar, mund të jenë duke bërë një konsult apo edhe vizitë, dhe janë familjarë të cilët qëndrojnë me orë të tëra jashtë duke pritur. Të prekurit me Covid kanë buruar nga shërbimet e hematologjisë, pediatrisë, urgjencës, sëmundjeve interne, kirurgjisë dhe spitalit francez. Mjekët, ndërsa u kërkohet të kujdesen për jetët e pacientëve, janë të rrezikuar nga virusi. Në këtë video shohim mjekët e spitalit francez teksa presin për të bërë tamponët. Burime për Report Televizion bëjnë me dije se është ulur numri ndërhyrjeve në orë L, okulistik dhe oro maksiolofacial, duke vjuar punën vetëm për urgjencat dhe konsultat e rezervuara. Të infektuarit janë nga blok operator, mes tyre dhe krye infermierja. Shumë prej të infektuarve buruan nga shërbimet e QSOT edhe në përrethe. Në 24 orët e fundit, 8 persona kanë rezultuar të prekur në Durrës, 6 prej tyre familjarë të vatrave të zbuluara më parë, 2 raste të reja, 1 në qytet dhe 1 në fshatin Çavzotaj. Edhe më shqetësuese shfaqet situata në Shkodër ku nga 31 tampon në 24 orët e fundit 18 ka rezultuar pozitiv. Burime pranë drejtorisë së shërbimit publik në Shkodër bëjnë me dije se të infektuarit janë nga një fasoneri, një infermier në Dajç, një shofer ambulance dhe një police security, ndërsa pjesa tjetër janë kontakte të mëparshme. Kruja nuk do të ngelte pas në raportimin e këtyre shifrave ku në 24 orët e fundit janë 9 raste të reja, kryesisht në biznes fason, e cila ka qenë edhe më herët një nga vatrat më të mëdha të infeksionit në këtë qytet. Por ndërsa kemi arritur në 37 viktima dhe kemi ende 571 persona aktiv me Covid, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Krujë, as situata në komunitet nuk është shpresdhënëse për uljen e kurbës së të infektuarve. Ky është një tjetër vëzhgim i kësaj të martë nga Report Televizion në kryeqytet, ku pamjet nuk ndryshojnë me ato që ofrohen edhe në qytetet kryesore në të gjithë vendin.
Shërbimet taksi kanë marrë një paralajmërim të dytë këtë të martë për të respektuar masat ndaj Covid me maskat, distanca dhe higjen, por qytetarët shfaqen moskokçarës edhe në të tjera aktivitete të përditshme, sikurse janë blerjet, ceremoni të ndryshme, grumbullime në kafene apo restorante. 88 fëmijë në Tiranë janë të prekur me Covid-19 që prej fillimit të pandemisë, pra ndërsa mjekja pediatre infeksioniste Gjorgjina Lita tregon se aktualisht kemi 23 fëmijë aktiv, por fatmirësisht asnjëri prej tyre nuk është i hospitalizuar. Ajo ka deklaruar se nëse do të jetë e nevojshme në pediatrinë infektive janë gati 12 shtretër për ta. Janë më pak të rrezikuar, po jo të paprekshëm nga Covid-19, që nga fillimi i pandemisë janë konfirmuar me koronavirus 88 fëmijë. Kemi 88 fëmijë pozitiv, nga të cilët 65 fëmijë janë negativizuar. Do me thënë, aktiv janë vetëm 23 fëmijë, por fatmirësisht asnjëri prej tyre nuk është i hospitalizuar. Shumica janë asimptomatik. Këto fëmijë zakonisht janë zbuluar nga kontaktet, pra nga hulumtimi epidemiologjik, dhe kanë qenë pjesëtar të familjeve ku janë zbuluar raste pozitiv ke adultët. Mjekja pediatre infeksioniste në pediatri Gjorgjina Lito tregon se me hapjen e çerdheve dhe kopshteve rritet mundësia e marrjes së virusit. Numri më i madh i fëmijëve është nga Tirana, shkon paralel me numrin e rasteve pozitive. Grup mosha dominuese e rasteve pozitive është mbi 5 vjeç. Sigurisht që me hapjen e institucioneve të frekuentimit fëminor rritet mundësia e kontagiozitetit dhe kontaminimit. Këto ditë janë pikërisht ditët që ne presim nëse do të ketë ndonjë përhapje ose kontaminim brenda këtyre institucioneve. Pavarësisht se nuk kemi asnjë rast të hospitalizuar të fëmijëve, pavioni në pediatrinë infektive është gati me 12 shtretër. Kemi ndarë një pavion që është një kat më vete, që është i izoluar nga të gjithë pjesët e tjera të spitalit dhe që ka një hyrje më vete nga shkallët. Deri tani kemi 12 shtretër në dispozicion dhe të përgatitur 2 shtetër në repartin e terapisë intensive, me gjithë respiratorët përkatës dhe izolimet që duhen bërë. Infektimin e disa shërbimeve në QSUT, mjekja e komenton si diçka të pashmangshme për një institucion shëndetësor, edhe pse pranon që ka pasur neglizhencë dhe mosbatim të rregullave mbrojtëse. Kam pasur raste pozitive në disa shërbime të QSUT-s, nga 53 shërbimet që janë, dhe janë 2700 veta personel. Sigurisht që ka pjesë, do me thonë, të neglizhencës, të mosbatimit të rregullave të mbrojtjes personale, por duhet të dihet që kjo gjë është e pashmangshme për një institucion shëndetësor. Pavarësisht se shifrat janë në rritje, sipas mjekës nuk janë ndezur ende dritat e kuqe të alarmit, ndaj ka dhe një apel për të gjithë. Akoma jemi në një situatë ku nuk janë ndezur dritat e kuqe të alarmit, sepse hospitalizimet janë të kontrolluara, se numrat e pacientëve në terapi intensive janë të kontrolluar. Mos të flem të qetë. Akoma e kemi virusin në përkëmbë, nuk e dim se ku ndodhet. Më mirë të jemi pak më të kujdesshëm se sa të neglizhojmë dhe të bëhemi pre e infektimit tonin apo dhe të pjesëtarëve të dashur të familjes. Teksa duket se rritja e numrit të prekurve me Covid-19 ka rikthyer edhe frikën tek qytetarët dhe ka rritur edhe kërkesat e tyre për të bërë tampon, Instituti i Shëndetit Publik, institucioni vetëm deri në këtë momente që e kryen një tampon të tillë, nuk i ka kapacitetet dhe për këtë arsye drejtuesja e këtij institucioni është drejtuar publikisht Ministrisë së Shëndetësisë duke kërkuar certifikimin e një laboratori për kryerjen e tamponëve ndaj Covid-19, çka do të thotë se mund t'i hapet rrugë edhe privatit për tampone. Në kushtet kur rastet me koronavirus po rriten frikshëm me infektime që nuk arritën as në kulmin e pandemisë, Instituti i Shëndetit Publik, që deri më tani ka të vetmin laborator të certifikuar për të kryer analizën që identifikon Covid-19, po kërkon ngritjen e laboratorëve të tjerë. Një lëvizje kjo që mund t'i hap rrugë edhe laboratorëve privat për të kryer tamponin. Drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik, Albana Fico, i ka dërguar një shkresë zyrtare Ministrisë së Shëndetësisë, ku kërkon që të certifikohen për analizën Covid edhe laboratorë të tjerë. Kjo kërkesë argumentohet me faktin që me hapjen e kufive, qytetarëve shqiptar do të duhet të kenë me vete edhe pasaportën shëndetësore. Megjithatë, asgjë nuk është e shkruar, pra që të ndaloj daljen e shqiptarëve nga vendi pa pasur në dorë dokumentin që tregon rezultatin negativ të një testi Covid. Edhe Kosova, që vendosi këtë kriter, u tërhoj shumë shpejt, duke shënuar vendimin e parë të qeverisë së re të Abdullah Hotit. Në shkresën e firmosur nga Albana Fico, thuhet se ky institucion e ka të pamundur që të përballojë kërkesat e qytetarëve,
të cilët duan të testohen. Deri më tani në Shqipëri, kryen testime të cilat kanë lidhje vetëm me hetimin epidemiologjik dhe në asnjë rast, nëse një qytetare kërkon pa pasur simptoma apo kontakte me persona të dyshuar. Një tjetër laborator i certifikuar nga Instituti i Shëndetit Publik është edhe ai mikrobiologjisë në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza, por që aktualisht po kryen testet serologjike për grupet e riskut, si bluzat e bardha apo efektivët e policisë, pra nëse e kanë kaluar apo jo koronavirusin. Më herët, Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu është shprehur se në një fazë të dytë, ky laborator do të shërbejë edhe për testimin e rasteve të dyshuara për koronavirus. Ende është e paqartë pse kjo kërkesë e SHP-s vjen në këto momente, kur në asnjë rast nga autoritetet shëndetësore nuk është folur për emergjencë dhe në asnjë rast nuk është ngritur alarmi për pamundësinë e kryerjes së testeve. Madje jo më larg se ditët e fundit, Ministri e Shëndetësisë i quajti shifrat rekord të infektuarve me COVID-19 në vendin tonë brenda pritshmërive. Që në fillim të pandemisë, spitalet private kanë bërë një përpjekje për të realizuar analiza për COVID, duke vënë duart mbi një përfitim të madh. Qeveria deri tani e kishte refuzuar këtë mundësi, por tashmë shqetësimi i ri i paraqitur nga Instituti i Shëndetit Publik, me sa duket mund të rihap këtë biznes për oligarkët e shëndetësisë private. Ndërsa duket se edhe ushtria është e pafuqishme ndaj COVID-19, shefi i shtabit të forcave të armatosura Bardhyl Kolçaku ka bërë me dije se në radhët e forcave ushtarake shqiptare janë 9 ushtarak të infektuar, 5 prej të cilëve ndodhen në misione ushtarake jashtë vendit. Gjatë raportimit në Komisionin e Sigurisë Kombëtare, General Kolçaku nuk ka mundur të përgjigjet pyetjeve të deputetëve mbi kostot financiare të ndihmave dhe prokurimeve që janë bërë për përballimin e kësaj situate. COVID-19 nuk ka kursuar as forcat e armatosura. Në radhët e tyre ka patur 9 ushtarak të infektuar, 5 nga të cilët janë në misione jashtë vendit. Gjatë raportimit në Komisionin e Sigurisë Kombëtare, shefi i shtabit të forcave të armatosura Bardhyl Kolçaku ka bërë me dije se në total janë kryer 200 testime. 4 nga këta kanë qenë të shtruar në Spitalin Infektiv Tiranë, por jo në gjendje kritike serioze, dhe një karantinuar në Afganistan dhe të tjerë të karantinuar në vend banimet e tyre. Infektuar është edhe një ushtar në bazën ushtarake në Bonavi, i cili është vetë izoluar, njofton General Kolçaku. Ndërkohë që po merren masat për të përballuar një valë të dytë të COVID-19 në Vjeshtë, shefi i shtabit të forcave të armatosura thotë se nuk ka përpara kostot e përballimit të valës së parë. Të flas me shifra tani sepse nuk e kam të shifrës, sapo ta kemi do ja vëmë në dispozicion për prokurimin e vlera materiale që tash për pajisjet shtesë. Edhe për këtë nuk kam një shifër të saktë, me thënë drejtën të them sa ka shkuar kjo vlerë. Derimi majtas, përnder, par! Sa i përket vijshmërisë së punimeve për bazën ajrore të NATO-s në Kuçov, pritet që të mbyllen gjatë këtyre ditëve të gjitha detyrimet që ka Ministria e Mbrojtjes, por është ende e paqartë se kujt do t'i faturohen shpronësimet, Shqipërisë apo NATO-s. Këto janë detaje që unë nuk duhet të diskutoj këtu, por të jeni sigurt që ajo është bazë e NATO-s, investimi kryesor është i aleancës, ndërsa detajet të vogla që janë në çdo le të themi projekt të tillë ka dhe angazhime, por janë të papërfillshme dhe të vendit pritës me fjalë. Por është angazhim i aleancës. Situata e koronavirusit nuk ka ndikuar në punimet që po kryen në malin e Midës në Puk, ku po instalohet radari i ri me parametrat e NATO-s për vëzhgimin e hapësirës ajrore shqiptare. Shoqata e transportit publik ka njoftuar se ditën e nesërme në orën 11 do të protestojë para Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë pasi punonjësit kërkojnë pagën për hapjen e transportit publik. Hapja e transportit është shtyr më një javë pas shtimit të rasteve me COVID-19. Ndërsa në këtë momente do të flasim për Maqedoninë e Veriut dhe në lidhje me ato se çfarë do të ndodhë me situatën e shkaktuar nga pandemia COVID-19, ku për të dytën herë është rikthyer gjendja jashtëzakonshme nga ana e presidentit, kësaj here për 8 ditë, dhe këtë gjë e ka firmosur Pendarovski. Presidenti i Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski, njoftoi se ka marrë vendim për shpalljen e gjendjes së re të jashtëzakonshme në të gjithë territorin, e cila do të zgjatë 8 ditë duke filluar nga sot.
Vendimi I fundit vjen në një kohë kur vendi po kalon një situatë dramatike pandemie, teksa çdo ditë raportohen vdekje dhe shifra në rritje të rasteve të identifikuar pozitiv nga infeksioni I koronavirusit. Vetëm ditën e djeshme në Maqedoni autoritetet njoftuan për 5 të vdekur nga COVID-19 dhe 104 infeksione të reja. Shifra këto pak më të ulta krahasuar me 5 ditët e fundit, por ato mbeten ende në nivele të larta krahasuar me periudhën e muajve mars dhe prill. Me shifrat e fundit, numri I përgjithshëm I viktimave në vend ka arritur në 193, shumica prej tyre nga Shkupi, Kumanova dhe Tetova. Gjithashtu në njoftim, presidenti Pendarovski tha se partitë politike kanë arritur marrëveshje për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare më 15 korrik dhe theksoi se periudha e gjendjes së jashtëzakonshme duhet të shërbejë dhe për përgatitjen pa pengesa të zgjedhjeve dhe veçanërisht zbatimin e masave për mbrojtjen e shëndetit publik gjatë procesit zgjedhor, në mes të një pandemie të shpallur nga Organizata Botërore e Shëndetit. Ndërsa do të flasim për të tjera informacione të rëndësishme, ku shoqata turistike kanë nënshkruar një peticion për realizimin e kërkesave që ka të bëjë pikërisht me kapërcimin e ndikimit negativ në turizëm. Kërkesat janë çlirimi I bizneseve të turizmit nga të gjitha detyrimet fiskale deri më 31 dhjetor 2020, subvencionimin e pagave dhe për punonjësit e bizneseve të mëdha turistike që janë larguar nga puna, ngrirjen e kësteve dhe krijimin e kushteve për kredit butas, britja të VSH-s nga 20% në 10%, stimulimi I turizmit të brendshëm, bonus për turistët venda që do të bëjnë pushimet në Shqipëri. Ndërsa në këtë momente do të flasim në lidhje me ato se çfarë po ndodh me një ilaç që do të bëjë të mundur pikërisht edhe pra shërimin e COVID-19 dhe do të krijohet në muajin do të shpërndahet në muajin tetor, ndërsa është shpallur në Londër. Një ilaç që kushton lirë dhe që gjendet në sasi të mëdha në treg I quajtur dexametason mund të ndihmojë në shpëtimin e jetës së pacientëve që janë në gjendje të rëndë nga infeksioni I koronavirusit. Ekspertët britanikë thonë se kjo substancë ul rrezikun nga vdekja për 1/3 të pacientët që janë duke u ndihmuar me ventilator. Për pacientët që janë duke u trajtuar me oksigjenoterapi, ilaçi në fjalë ul rrezikun e vdekjes për 1/5. Në studimin e kryer nga një ekip I Universitetit të Oxfordit, rreth 2000 pacientë përdorën dexametason dhe gjendja e tyre u krahasua me 4000 të tjerë, të cilët nuk e kishin përdorur këtë substancë. Për pacientët që ishin duke u trajtuar me ventilator, ilaçi e zvogloi rrezikun nga vdekja nga 28 në 40%, ndërsa për pacientët e trajtuar me oksigjenoterapi, rreziku nga vdekja ul nga 20 në 25%. Në Mbretërinë e Bashkuar, Shëndetësia Publike do të fillojë t'u jap pacientëve duke filluar që nga sot këtë ilaç, konfirmoi ministri britanik Matt Hancock. Ndërkaq do flasim për të tjera informacione ku Ministria e Arsimit duhet se ka bërë një hap prapa pas protestës së maturantëve, duke paralajmëruar se nuk do të llogarisë tek përgjigjet finale dhe tek notat pyetjet problematike si ajo e turit apo të tjera që kanë ngatruar maturantët. Njoftimin e ka bërë të ditur ditën e sotme Qendra Shqiptare e Arsimit. Ministria e Arsimit tërhiqet pas protestës së maturantëve duke pranuar që pyetjet e nivelit të lartë vështirësie në testin e gjuletërsisë nuk do të llogariten në vlerësimin përfundimtar. Një ditë më parë në Qendrën e Shërbimeve Arsimore u bë një diskutim mbi pretendimet e ngritura nga maturantët lidhur me testin, duke arritur në këtë vendim. Qendra e Shërbimeve për Arsimin vendosi se do të vlerësojë shpërndarjen e pikëve në bazë të rezultateve të nxënësve, si dhe do të konsiderojë heqjen nga vlerësimi përfundimtar I ndonjë pyetje specifike që rezulton të ketë patur nivel më të lartë vështirësie se sa niveli njohurive të nxënësve. Njëra prej pyetjeve që bëri jehon në media ishte ajo e turit, që sipas maturantëve ishte subjektive, por dhe e poezisë së Lazgush Poradecit për nivelin e vështirësisë. Konkretisht, në njoftim nuk është specifikuar se cilat pyetje do të hiqen nga vlerësimi. Gjatë takimit u theksua nga të pranishmit se testi nuk ka dalë jashtë programit orientues dhe nuk ka gabime shkencore. Ndërsa lidhur me pretendimin se në test ka gabime drejtshkrimore, Qendra e Shërbimeve Arsimore sqaron se ka vërtet një tekst me gabime, por ky tekst është ndërtuar në mënyrë të qëllimshme I tillë për të vlerësuar kompetencat gjyqësore të nxënësve dhe se kjo është bërë ditur maturantëve përmes një fjalie sqaruese që në fillim të tekstit. Testi ka qenë I përshtatshëm dhe I bazuar në programin orientues edhe me programin e shkollave profesionale. Në lidhje me përfshirjen në test të poezisë së Lazgush Poradecit, u qartësua se ky autor është I lexuar dhe I studiuar gjatë procesit mësimor në shkollë.
Maturantët protestuan për 4 ditë radhasi para Ministrisë së Arsimit dhe këmbgulja u dha të drejtë, pasi qendra e shërbimeve arsimore u tërhoq. Ndërka që edhe Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka reaguar në lidhje me problemet që u bën në qytetin e Durrësit, duke u kthyer në një shqetësim serioz për banorët e zonës dhe në ping-pongun mes institucioneve që nuk dinin ku t'i çonin. Në vend që ta desinformojnë publikun dhe kaq përndorin shqetësimin qytetar për audiencë, duhet që mediat të thonë dursakëve se nuk do të kenë hedhje plerash në asnjë zonë të tyre, ka deklaruar kreu i qeverisë. Kryeministri Edi Rama ka njoftuar qytetarët e Durrësit, por dhe të njësive administrative përreth qytetit bregdetar se mbetjet urbane nuk do të hidhen më në këto zona. Në vend që të dezinformojnë publikun dhe të keq përdorin shqetësimin qytetar për audiencë dhe për të nxitur shfaqjet e pakënaqësisë që ushqehet me lajme të rreme, mediat duhet t'u thonë dursakëve se s'do të ketë hedhje plerash në asnjë zonë të bashkisë në këtë fazë tranzicioni. Ndërkohë burime për Report Televizion bëjnë me dije se Bashkia e Durrësit ka urdhëruar kompanitë e pastrimit që t'i çojnë mbetjet në landfillin e Sharës për 4 muajt e ardhshëm. Drejtori i pastrimit Alfred Duli i tha gazetarit të Report Televizion Artur Korriku se është njoftuar verbalisht nga kryetarja e Bashkisë së Durrësit për të vijuar me dërgimin e kamionëve drejt Sharrës. Emergjenca mjedisore u shpall nga Këshilli Bashkiak i Durrësit pas mbylljes së landfillit të Porto Romanos. Ndërkohë prej afro një muaji, bashkia ka tentuar t'i depozitojë mbetjet në Mans, Sukth dhe Lalez, por ka hasur në rezistencën e banorëve që kundërshtojnë këtë vendim. Kryetarja e Bashkisë së Shkodrës vijon edhe institucionalisht përpjekjen e saj për të ndalur aksionin e Inspektoratit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit në Bregdetin e Velipojës, duke u drejtuar me një letër publike ditën e sotme IKMT-s dhe institucioneve vendore në lidhje me dëmet që sipas saj janë shkaktuar në këtë vijë bregdetare. Në shkresën që për dieni është vënë edhe Prokurorisë së Shkodrës, Ademi kërkon zbatimin korrekt të masave administrative dhe penale ndaj IKMT-s. Reagimin e plotë dhe kërkesën e saj keni mundësi ta gjeni duke klikuar në çdo kohë tek shqiptaria.com. Maqedonia ende nuk e ka hapur kufirin me Shqipërinë, por pavarësisht kësaj arsyeje, prefekti i Korçës pretendon se do të lejohet transporti turistëve përmes lundrimit në liçenin e Ohrit. Ai tha se për këtë është marrë edhe miratimi i vendit fqin. Në kohën kur Maqedonia vazhdon të mbajë të mbyllur kufirin toksor me Shqipërinë, prefekti i Korçës deklaron se do të lejohet lëvizja mes dy vendeve për qëllime turistike. Të njëjtën gjë do lejojmë që të vinë nga Maqedonia dhe ne ata lejojnë për të shkuar. Shënaun në Ohër, në Strug dhe në Pogadec prapë. Kjo anije mund të lëvizi dhe do lëvizi. Sigurisht me rregulla, distanca do të ketë distancën që ka në çdo restorant. Duke folur në bordin e anijes turistike Leonidas, Spirollari tha se ka marrë konfirmim nga pala maqedonase për lëvizjen e lirë të turistëve në linjën Pogradec-Ohër-Strug. Do lëviz me siguri se prandaj ka ardhur dhe është një biznes që do e zbukuroj Pogradecin, liçenin, por do japë turistëve një. A keni marrë miratimin e palës maqedonase? Miratimet me palën maqedonase janë marrë me kohë, tashmë pritet vetëm hapja për këtë fazë. Flasim me këto situata të krijuara për këtë popull. Me situatët janë në kontakt edhe Prezantimi u bë gjatë mbledhjes së Komitetit Rajonal të Zhvillimit të Turizmit me kryetarët e bashkive të qarkut të Korçës. Korçë, që turizmi është gjithvjetor. Flasim për informacionet nga politika, ku kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia ka fituar një gjyq për shpifje ndaj ish deputetes së Partisë Demokratike Yrida Tabaku në lidhje me deklarata që kjo i fundit ka bërë për unazën e re, duke quajtur një akt korruptiv për përfitime personale midis Edi Ramos dhe Erion Veliajt. Ajo ka për detyrë që të paguajë edhe shpenzimet avokatore dhe ato të gjyqit, ndërsa replikuan Rama dhe Basha. Fondit të edukimit do t'i shtohen edhe 50.000 lekë nga xhepi i ish deputetes Yrida Tabaku. Këto janë para që kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj i fitoi nga gjyqi me demokraten Tabaku, e siç ka thënë më herët, do të përdoren për të mbështetur çerdhet, kopshtet, bibliotekat e shkollave, nxënësit e mirë të çdo komuniteti me libra, kompjutera apo materiale mësimore. Por ish deputetja Tabaku nuk tërhiqet nga deklarata për cilën u akuzua. Shqiptarët janë dëshmitarë se si plani për unazën e re ishte korruptiv që në gjenezë dhe gjithashtu që qeveria në bashkëpunim me Bashkinë Tiranë ka ndryshuar planin e kalimit të lumit të Lanës për të favorizuar Edmond Begon. Asnjë hap pas për të denoncuar e treguar të vërtetën. Shqiptarët meritojnë të dinë
se kush i qeverisë dhe se kush janë miqt e qeveritarëve me më shumë se një emër. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i kryeministrit Rama që ka paralajmëruar të tjera gjyqe ndaj Partisë Demokratike, të cilën nuk e sheh si kundërshtare politike, por si një shoqat shpifësish. Shpif se diçka do mbetet. Ju informoj se një varg gjyqesh vazhdojnë në adresë të asaj shoqate shpifësish, që në gjykat s'kan kurrë prova, po veç kërkesa për shtyrje. Përgjigjen e mori nga kryedemokrati Lulzim Basha. Asnjë marionete Rama virusit nuk e fshet dot hajdutrinë e tij në bashkëpunim me trafikantët e drogës tek afera e Astirit. E vërteta e vetme e këtij kryeministri dhe bufonëve të tij është plaçkitja e shqiptarëve për interes të banditëve dhe oligarkëve të tij. Këtë të vërtet që i madh dhe i vogël e di dhe e ka provuar në kurriz, nuk e fshehin dot më as gjyqtarët e korruptuar dhe as regjia e propagandës së lodhur. Pas Albana Vokshit dhe këshilltari demokrat Akil Kraja, Jurita Tabaku humb gjyqin ndaj kryebashkiakut të Tiranës, Erion Veliaj. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka rrëzuar kërkesën dhe pretendimet e Partisë Demokratike për heqje mandati në lidhje me 2 kryebashkiak socialist. Bëhet fjalë për atë të Matit dhe të Librazhdit. Me 5 vota pro dhe asnjë kundër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vlerësuar se kryebashkiakët në fjalë nuk preken nga ligji i dekriminalizimit dhe mund të vijojnë detyrën. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shpëton 2 kryebashkiak socialist. Me 5 vota pro dhe asnjë kundër, KQZ vendosi se Agron Malaj, kryebashkiak i Matit, dhe Kastriot Gura i Librazhdit nuk i prek ligji i dekriminalizimit. Zoti Agron Rufat Malaj, me funksion kryetari i Bashkisë Mat, nuk përfshihet në kushtet e ndalimit parashikuara nga ligji 138/2015 për garantimin e integritetit personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike. Zoti Kastriot Hasan Gura, me funksion kryetari i Bashkisë Librazhd, nuk përfshihet në kushtet e ndalimit parashikuara nga ligji 138/2015 për garantimin e integritetit personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike. Nga hetimi i prokurorisë për Agron Malajn rezultoi se ka qenë i dënuar më herët për armbajtje pa leje. Argumenti i KQZ ishte fakti që kanë kaluar gati 20 vite që nga momenti i dënimit dhe sipas ligjit nuk i ndalohet të ketë pozicione drejtuese. Tashmë që është marrë një vendim i ri nga prokuroria, që në thelb është identik me vendimin e parë. Si mund të marrim një vendim të ri për këtë zotrinë pa shfuqizuar ose respektivisht anulluar në kuptim të kodit procedurës administrative vendimin tonë të mëparshëm? Nëse një person gjykohet për një vepër të tillë të ndodhur në vitin 99, ai përsëri do të dënohet sipas dispozitave të nenit 278 paragrafi 2 kodit penal të asaj kohe. Akuzat për Agron Malajn se preken nga ligji i dekriminalizimit i ka publikuar fillimisht Partia Demokratike në muajin janar, ndërsa vetëm disa ditë më parë Selia Blu kërkoi ndërhyrjen e ndërkombëtarëve, SBA dhe BE për çështjen e Malajt. Vetë kryebashkiaku i Matit i ka quajtur akuzat ndaj tij si shenjë hakmarrje për detyrën e tij të mëparshme të punojë si të Gardës së Republikës, të përfshirë gjithashtu në ngjarjen në 21 janar 2011. Në një intervistë për Report Televizion, ish deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani ka komentuar vendimin e sotëm të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për 2 kryebashkiakët. Ai ka thënë se kryeministri Edi Rama po ndikon edhe tek opozita brenda parlamentit për të bojkotuar reformën. Vendimi i kësaj të martë për të lënë në detyrë 2 kryebashkiakët e Matit dhe Librazhdit për ish deputetin Ervin Saljani është konfirmim se Rama po bën gjithçka për të mbrojtur banditët. Sipas tij do të jetë Partia Demokratike ajo që me ardhje në pushtet do të pastrojë qeverinë dhe bashkitë nga personat e inkriminuar. Është një vendim në vendimet e turpshme të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që vazhdojnë paligjshmërinë dhe shpërdorimin e detyrës që nga 30 qershori, nga vendimet para 30 qershorit dhe vazhdojnë me po të njëjtën paligjshmëri, është përkraje e banditëve dhe kriminalëve dhe personave me precedent kriminal, është përkraje të inkriminuarve për të qenë në krye të institucioneve dhe është një vendim haptazi i paligjshëm. Jo deputet të opozitës, por zjatim të qeverisë e konsideron Saljani opozitën parlamentare. Për të, kërkesat e artikuluara dhe lufta e firmave për ndryshim sistemi është një përpjekje e Ramës për të zhvendosur vëmendjen dhe për të bllokuar kalimin e reformës. Frika e kryeministrit sipas tij është përballja në zgjedhje me opozitën.
ka një frikë të Partisë Socialiste për të përballur me opozitën, ka dy bloqe në Shqipëri, një mazhorancë dhe një opozitë. Nuk mundet që të ndalohet dhe nuk mund të ketë asnjë psikopati të këtij lloji, janë tymnaja për të zhvendosur vëmendjen, por edhe për treguar frikën e Ramës që me hile mund të marrë diçka. Ka një ndikim të drejtë për drejtë Edi Ramës për të bojkotuar dhe për të mos e kaluar reformën zgjedhore. Si frikë e Ramës për të mos hyrë në zgjedhje, si frikë e Ramës për të mos u përballur me bllokun opozitar, dhe i vetmi që i kontrollon deputetët tash të quajtur deputet që janë punonjës të administratës publike është Edi Rama. Kur kanë mbetur edhe pak ditë nga nisja e procesit të kalimit në filter të antarësisë së kësaj force politike, për të gjithë kandidatët që do të garojnë në zgjedhjet vendore e shëndrore, Saliani thot për Report TV se synohet vendosja një balance politike që do të demokratizojë partinë. Vonesa për zgjedhje të lira sipas ish deputetit janë kosto për shqiptarët. Nuk jemi trequr nga qeveria tranzitore, nuk është dakordsuar dhe është vendosur si pikë fundore, ashtu siç ka qenë dhe për sistemin, rotacioni politik do të ndodhë në çdo formë. Ndërkaq në lidhje me këtë temë dhe me zhvillimet e rëndësishme të ditës, kemi hartuar edhe sondazhin e ditës së sotme, pikërisht tek sondazh.tv në Report Televizion dhe shqiptarja.com, a duhet të ketë koalicione parazgjedhore? 19.9% e votuesve mendojnë që po, 75.1% jo dhe 5.1% nuk e di. Ju keni mundësi të votoni në çdo kohë tek sondazh.tv në Report Televizion dhe shqiptarja.com. Një hapësirë shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish pas pak. Në jetën tuaj të përditshme ju i doni të gjitha, por duhet të zgjidhni. Tani nuk ju duhet më. Always Platinum kombinon butësinë e krahëve të rinj të butë si mëndafshi me mbrojtjen tonë më të mirë. Always Platinum e re, më shumë rati, më shumë mbrojtje me krahët e rinj të butë si mëndafshi. Kur flokët e mi duken wow, ashtu ndihem dhe unë. Bota bëhet skena ime. Gama intensive Panten me formulën Pro V ofron kujdes në thellësi dhe i transformon flokët tuaj në të fortë dhe plot shkëlqim. Çfarë do lloj flokësh të keni? Nuk do të mund të thoni asgjë tjetër përveç wow. Përjeto transformimin wow me Panten. Mbledhim frutat anën mban botës, aty ku përkujdesja është maksimale. Ku tradita është e vjetër sa vetjeta. I përpunojmë me standardet dhe teknologjinë më të përparuar në monitorimin e Arstel Group Swiss, për t'ju ofruar një produkt të sigurt dhe të shijshëm. Gjithmonë i pranishëm në tryezat tona, me çdo shije e format. Tropikal. Nëse do ishte më e freskët, do ishte ende në pemë. Panten 3 Minute Miracle i transformon flokët e dëmtuar në të fortë dhe plot shkëlqim. Wow! Panten. Më 30 qershor, fiket sinjali analog për Shkodrën, Lezhën, Elbasanin, Vlorën, Himarën dhe Sarandën. Për të ndjekur të gjitha kanalet kombëtare përgjithmonë falas dhe kanalet Ring, pajisuni me dekoderin Ring. Nxitoni dhe përfitoni nga oferta. Aparat toksor High Definition DVB-T2 plus Card Smart për 3.990 lek. 3 muaj abonim dhurat. UEFA Champions League e përfshirë. Vizitoni pikat e shitjes Ring ose klikoni në www.tring.al. Po bëj disa llogaritë thjeshta. Abonim 12 mujor apo 1 mujor me digital. Më mirë 12 muaj me kontratë se ke më shumë favore. Merr falas popcorn dhe digital kudo. E përballon lehtësisht me pagesa mujore. Shkon shumë më lirë. Kaq e thjeshtë. Gjithë abonimin 12 mujor në Digital e bën lehtësisht dhe me pagesa 1 mujore pas një detyrim shtesë. Përfiton më shumë, paguan më lirë. Për më shumë, vizito pikat e autorizuara të shitjes Digital. Mr. Proper Ultra Power Spray, të lodhur nga përpjekjet për të pastruar papastërtitë rezistente në kuzhinë. Provoni sprayin Ultra Power të Mr. Propers. Është efektiv kundër yndyrës, papastërtive dhe largon njollat e forta, edhe ato në vask. Për një pastrim të shkëlqyer, provoni sprayin ton më të mirë universal kundër yndyrnave dhe papastërtive. Mr. Proper.
Jemi rikthyer në studio ndërsa do shohim në mënyrë më të zgjeruar edhe informacionet e tjera të këtij edicioni, duke ndalur tek zhvillimet nga kronika që kanë të bëjnë pikërisht me 5 muaj nga rrëmbimin dhe ekzekutimi i Jan Prengës. Është arrestuar në Poloni Gentian Bleta, personi dyshuar si urdhërues i këtij krimi. Prej janari kufoma e Jan Prengës nuk gjendet, ndërsa një ditë më parë forcërisht në Spag është shoqëruar edhe Nikol Shullani, i njohur edhe si pajtuesi i gjaqeve në zonën e Veriut. Dyshohet se urdhëroi më 17 janar 2020 rrëmbimin e Jan Prengës në Kamëz, i cili më pas u ekzekutua në resortin luksos Golden dhe arrestohet në Poloni Gentian Bleta, i njohur edhe si Nik Bleta. Arrestimi i tij është bërë nga Interpol Polonia dhe menjëherë ka nisur procedurat e ekstradimit për llogaritë e policisë shqiptare dhe Spag, i cili po heton grupin kriminal që rrëmbeu dhe ekzekutoi Prengën për prishje të pazareve të drogës në Angli. Ndërsa një ditë më parë Spag ka shoqëruar forcërisht në ambientet e prokurorisë Nikol Shullanin, i njohur edhe si pajtuesi i gjaqeve, ku hetuesit e kanë pyetur se ku ndodhet kufoma. Shullani pak javë më parë deklaroi publikisht në media ndërhyrjen e tij për pajtimin dhe zgjidhjen e konfliktit mes Prengës dhe personave që i akuzonin për grabitjen e kokainës. Shullani refuzoi për 2 javë paraqitjen në Spag, ndërsa të hënën u shoqërua forcërisht dhe pas deklarimeve u shpreh se pati një takim me prokurorin e më pas piu një kafe. Është kërkuar si të shpjegoj për familjet si kam shkue me zjerë pengun. Më ka bëj pyetje ai hetuesi, si më ka ardhë shumë seri, kur më tha, a digjon tha se ty tha të besoj njerëzit ku është kufoma. Ba me di tha që ku kufoma, të marrë ty një tash me sekund, të tha që shkoj me gjajnë bashkë. Po gjun thash ku kufoma, thashu, se di ku është kufoma. Nikol Shullani është babai i Gëzim Shullanit, i cili rezulton se ka njohje me vëllezërit e Jan Prengës në Angli, përkatësisht Anton dhe Astrid Prengën. Për rrëmbimin e Prengës në dritë doli dhe emri i dritarit në xhepit, i cili është në burg në Kolumbi, ndërsa ai vetë ka mohuar lidhjen me këtë krim apo dhënien e urdhrit për rrëmbimin e të ndjerit. Për rrëmbimin dhe më pas vrasjen e Jan Prengës janë arrestuar Leonard Hajri, Elton Hajri, Olsi Turja, Ardian Doçaj dhe Festin Bishdili, i cili është i dyshuari kryesor që ka marrë dhe zhdukur trupin e pajet të Jan Prengës. Ndërsa në kërkim për akuzën e rrëmbimit të personit dhe trafikut të narkotikëve kryer në bashkëpunim janë Gentian Finiqi ose Doçaj, Gentian Bleta, Corrado Doda ose Gështenja, Altin Hajri, Artan Doçaj dhe Aldo Manjishta. Më 30 mars gjykata liroi nga qelia duke ndryshuar masën e sigurisë dhe dërguar në arrest shtëpie Bajram Hajrin, 64 vjeç, i cili është baba i Leonard dhe Altin Hajrit. Gjykata e Durrësit ka lënë në masën e sigurisë arrest me burg shoferin e kamionit Anton Thanasi, të cilit u gjetën 500.000 euro të fshehura në mjetin që ai drejtonte. Sasia prej 500.000 euro u sekuestrua të shtunën në portin e Durrësit në një kamion që kishte ardhur me traget nga Bari. Eurot ishin të ndara në 5 qese të fshehura në shasin e kamionit me targë TR 2046U dhe targë traileri TR 2048U. Kamioni që drejtohej nga Anton Thanasi kryente shpesh linjën Durrës-Bari dhe Bari-Durrës dhe transportonte nga Italia drejt Shqipërisë materiale me lënë të parë për fasonerit e këpucëve. Shoferi i arrestuar ka mohuar të ketë patur dieni për to, ndërsa kjo seancë gjyqësore pati edhe një moment të veçantë kur në hyrje qëndronte bashkëshortja e tij. Ndërkaq me të tjera zhvillime të rëndësishme të aktualitetit, na njeh një blog shkurt. OFL ju ka tërguar formularin e vetë deklarimit 2 të dënuarve për vjedhjen në qytetin e Tiranës. Burime për Report Televizion bëjnë me dije se bëhet fjalë për Eliz Gjypin dhe Genci Priftin. Këta 2 individ duhet i përgjigjen OFL-s brenda 48 orësh dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgohen Spakut për veprime të mëtejshme. Një operacion antidrog me dronë është zhvilluar në liçenin e Bovillës në kryeqytet. Përmes videos tregohet edhe pamje manice e liçenit dhe pemëve përreth të një ndër destinacioneve më të bukura të kryeqytetit. Një kamion që vinte nga Shqipëria dhe që transportonte më shumë se 12.000 pajisje mbrojtëse me markë CE të falsifikuar, u ndalua dhe u sekuestrua në portin Anconës në Itali. Ngarkesa ishte destinuar për të tregtuar në Verona. 11 objekte paleje të ngritura në kundërshtime dhe me rregulla teknike, pasi ishin të vendosur në rërë në dërmi, janë shembur nga IKMT-ja. Ndërkohë, për pronarët që kanë ndërtuar bizneset janë marrë masa administrative për ndërtime në kundërshtim me ligjin. Një 49 vjeçar ka humbur jetën pasi është përplasur nga një makinë në autostradën Tiranë-Durrës.
Ngjarja ka ndodhur rreth orës 7:20 të mëngjesit të kësaj të marte, ndërsa mësohet se është arrestuar shkaktari i aksidentit, KD, 30 vjeç. Një punëtor 50 vjeçar ka ndërruar jetë pasi ka rënë nga skelat e katit të dytë në pallatin në lagjen 11 janari në Fier teksa lyente. Edhe pse është çuar me urgjencë në spital, ai nuk ka mundur të mbijetojë për plagëve të marra në kokë. 7 persona janë arrestuar gjatë 24 orëve të fundit në kryeqytet, 2 prej të cilëve ishin në kërkim. Të arrestuarit akuzohen për vepra të ndryshme penale si prodhim dhe shitje lëndëve narkotike, dhuna në familje, mashtrimi e të tjerë. Një makinë tip Opel ka marrë flak në autostradën Fier-Vlorë pasi shoferja humbi kontrollin e u përplas me trafik ndarsen. Paraprakisht, dyshohet se ngjarja ka ndodhur pas një shkëndije elektrike në Kroskot pas përplasjes me trafik ndarsen. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e ngjarjes. Do të flasim për informacionet e ekonomisë ku në Bashkinë e Shiakut ka nisur dhënia e granteve të rikonstruksionit dhe riparimit të banesave individuale të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit, ndërsa Ministri i Shtetit për Indërtimin Arben Ahmetaj tha se brenda muajit korrik do të përfundojë shpërndarja e granteve të gjitha familjeve. Si shkon procesi? Shumë mirë. Qeveria do të paguaj 1/1 të gjithë banorët në nevojë për riparime të dëmeve të tërmetit në Shiak. Garancinë dha vetë kryeministri Edi Rama. Të gjithë qytetarët e Shiakut janë më së të kënaqur nga granti i shpërndar. Mos thuaj të gjithë se të gjithë kënaqur nuk ekziston. Jemi në demokraci, jemi dhe në Shqipëri. Të dyja bashkë e bëjnë të pamundur konsensusin e kënaqësisë, por rëndësi ka që të kemi garancit plot që të gjithë banorët kanë marrë siç ju takon atë që ju takon. Meraku i vetëm që ka kryetari i qeverisë janë kodinet kolektive, se si do të administrohen grantet nga familjet. Ne kemi menduar që duke zgjedhur dhe një administrator të pallatit të jetë përgjegjës në emër të gjithë qytetarëve të atij pallati, që të menaxhojë fondin e këtij pallati, por duke bërë me një firmë të licencuar e cila merr përsipër dhe merr mentimin e pallatit. Mbase është e udhës që komuniteti i banorëve të përzgjedhin 3 përfaqësues, se ndoshta është e vështirë që të vinë në një mendje për një person vetëm. Sipas kryeministrit, është gati fondi për të gjitha ato bashki që do të përfundojnë procedurat për riparimin e dëmeve nga tërmeti 26 nëntorit. Ndërkohë procesi ka përfunduar në 7 bashki. Më të vonuarat janë Bashkia e Durrësit, Tiranës dhe Lezhës, por është Ministri i Shtetit për Indërtimin Arben Ahmetaj që bën premtimin e mbylljes së këtij procesi. Të gjitha bashkitë që do bëjnë vlerësimin final dhe kontraktimin, siç e ka bërë Bashkia e Shiakut në kohë rekord, ne ju premtojmë që brenda korrikut të gjitha familjet do të marrin parat ashtu siç shikoni në Bashkinë e Shiakut. Dhe shuma totale mendohet të shkojë rreth $75 milion vetëm programi i granteve. Presidenti i Republikës së Shqipërisë brenda së njëjtës dite ka vepruar në mënyra të ndryshme me 2 ligje që ja ka kaluar parlamenti. Fillimisht ai ka dekretuar aktin normativ për shtyrjen e parapagesave të tatim fitimit për bizneset, sepse kreu i shtetit e konsideron si të domosdoshëm dhe që mbështet kryesisht bizneset e vogla që janë edhe më të prekurit nga pandemia COVID-19, por nga ana tjetër ai ka refuzuar të dekretojë ligjin për tregjet e kapitalit. Në arsyetimin e kthimit për rishqyrtim, kreu i shtetit shprehet se fillimisht duhet të plotësohen parakushtet për zhvillimin e një tregu të kapitaleve dhe të adresohen të gjitha pikat e dobta dhe problematikat, pasi në të kundërt nivelin e pasigurisë pra do ta kenë edhe më të madh, ndër të tjera Meta kritikon deputetët në kuvend për një cilësi të dobët të procesit të ligjbërjes nga ana e tyre. Shkojmë për informacionet në rajon ku presidenti i Kosovës Hashim Thaçi është përgjigjur pozitivisht ftesës së të dërguarit special Richard Grenell për rifillimin e dialogut Kosovë-Serbi më 27 qershor. Thaçi ka theksuar se në këtë marrëveshje nuk do të ketë shkëmbim territori dhe nuk do të cënohet sovraniteti i Kosovës.
Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi është përgjigjur pozitivisht ftesës së dërguarit special të presidentit Trump për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell për rifillimin më 27 qershor në Washington të dialogut me Beogradin. I pari i shtetit tha se inkurajimi i Shteteve të Bashkuara në këtë proces arrit shpresën për sukses të marrëveshjes për njohje reciproke mes Prishtinës dhe Beogradit. Kreu i vendit tha se vetëm të bashkuar dhe në partneritet me Shtetet e Bashkuara, rezultatet do të jenë konkrete, dhe se Kosova nuk ka kohë për të humbur dhe shpejt duhet të arrijë marrëveshjen finale me Serbinë. Hashim Thaçi theksoi gjithashtu se në këtë marrëveshje nuk do të ketë shkëmbim të territorit dhe nuk do të cënohet sovraniteti i vendit. As nuk do të ketë cënim të integritetit territorial e në asnjë rrethon diskutim për integritetin e shtetit të Kosovës. Kosova të shkojë si shtet i pavarur dhe sovran me kushtetutën e vet si vend i pavarur, sovran dhe natyrisht si një vend unik me një politikë shumë të qartë. Prandaj çdo pretendim dezinformues për të futur konfuzion në opinionin brendshëm dhe ndërkombëtar është i paqëndrueshëm dhe është lajm i rrejshëm. Dje emisari i presidentit amerikan për dialogun Richard Grenell përmes Twitterit tha se ka marrë dhe përkushtimin e Beogradit zyrtar për ndërprerjen përkohësisht të fushatës së tërheqjes së njojeve. Nga rajoni do të shkojmë në botë, ku përmes një bloku informacionesh do të njihemi me ngjarjet më të rëndësishme. Bota ka tejkaluar shifrën 8 milion raste të infeksionit nga koronavirusi, sipas të dhënave nga agjencia AFP, në të gjithë globin aktualisht ka të regjistruar 435.574 viktima nga Covid. Ndërkohë shumë viktima po regjistrohen midis Amerikës Latine dhe Karaibeve, ndërsa në të gjithë Amerikën e Jugut tani ka pothuajse 1.7 milion raste infeksioni. Në Brazil në 24 orë të fundit humbën jetën nga infeksioni i koronavirusit 627 persona. Autoritetet braziliane kanë bërtëditur që numri i përgjithshëm i rasteve pozitive është rritur në më shumë se 800.000 njësi. Përkundër faktit se në muajin e kaluar OBSH-ja kishte njoftuar ndalimin e testeve për përdorimin e hidroksiacidëve COVID-19, qeveria braziliane ka vendosur të trajtojë pacientët COVID me këtë ilaç, përfshirë fëmijët dhe gratë shtatzana. Në Shtetet e Bashkuara, numri i përgjithshëm i vdekjeve të lidhura me koronavirusin mbetet 400 njësi për të dytën ditë radhazi. Sipas llogaritjeve nga Universiteti John Hopkins, konkretisht viktimat e 24 orëve të fundit ishin 385, teksa një ditë më parë ishin 382. Këto janë dy nga të dhënat ditore më të ulta të regjistruara që nga fundi i marsit. Numri i përgjithshëm i vdekjeve është rritur në 115.000, ndërsa infeksionet në total janë 2.11 milion. 40 raste të reja të koronavirusit janë regjistruar në Kinë, përfshirë 27 në Pekin. Një ditë më parë ishin regjistruar 49 raste të reja infeksioni, përfshirë 36 në kryeqytet, aty ku u zbuluan shpërthime të reja dhe ku masat e izolimit u rivendosën në disa lagje. Numri i përgjithshëm i infeksioneve në Kinë u rit në 83.221 dhe i vdekjeve mbetet i pandryshuar në 4.634. Sipas autoriteteve në kryeqytet, situata është jashtëzakonisht serioze. Drejtori i Organizatës Botërore të Shëndetësisë ka deklaruar se shtetet duhet të jenë të përgatitura për mundësinë e rikthimit të koronavirusit, teksa Europa vazhdon të rihapet dhe Kina po përballet me shpërthime të reja. Teksa numri i rasteve të konfirmuara me koronavirus ka arritur më mbi 8 milion, OBSH-ja ka theksuar se më parë në vetëm 2 muaj regjistroheshin 100.000 raste të prekur me Covid, kurse tani në të gjithë botën kjo përbën shifrën ditore të infektimit dhe se virusi është duke u përhapur me shpejtësi në Azi dhe territorin amerikan. Do të ndalemi tek informacionet nga sporti, por ju kujtoj që ka përfunduar Këshilli Politik dhe jemi në pritje të Rudina Hajdarit. Ndërsa në Itali janë bërë zyrtare datat e merkatos verore që nis 1 shtator dhe mbyllet më